kancelari gjerman Olaf Scholz i bëri thirrje të anëve vendeve të Bashkimit Evropian që të jenë në gjendje të diskutojnë dhe të arrijnë një marrëveshje për një sër ndryshimesh në mënyrë që të bëjë mballë rivalëve të jashtëm si Rusia dhe Kina. Në një fjalim në Universitetin Charles në Prag, zoti Scholz tha se BE-ja duhet të jetë gati për zgjerimin, vendime këto që kërkojnë votime në unanimitet. Sipas tij, agresioni rus në Ukrainë është një thirrje që Bashkimi Evropian duhet të zgjohet dhe të ndryshojë mënyrën se si merr vendime. E sa i përket zgjerimit, kancelari gjerman tha se është pro mbështetjes për Ballkanin Perëndimor. Erstens, ich setze mich ein für die Erweiterung der Europäischen Union um die Staaten des Westbalkans, um die Ukraine, um Moldau und perspektivisch auch um Georgien. Unë jam ju përkushtuar për zgjerimin e Bashkimit Evropian, duke përfshirë shtetet e Ballkanit Perëndimor, Ukrainën, Moldavinë dhe në të ardhmen edhe Gjeorgjinë. Zgjerimi i BE-s është i nevojshëm për të siguruar stabilitet brenda Evropës dhe për të mbrojtur vlerat e përbashkëta. Këshilli Evropian i dha statusin e vendit kandidat Ukrainës dhe Moldavisë në qershor dhe siguroi perspektivën evropiane për Gjeorgjinë. Tani është një çështje që të merren seriozisht premtimet për antarësim. Vendet kandidate meritojnë mbështetje të vazhdueshme në rrugën e tyre për të kualifikuar. Vendet e Ballkanit Perëndimor kanë gati 20 vjet që presin antarësimin. Ndërsa Evropa mbetet pas rivalëve global kur bëhet fjalë për digitalizimin dhe eksplorimin e hapësirës, zoti Scholz tha se BE-ja mund të bëhet një udhëheqës global në tranzicionin drejt një ekonomie më të gjerë, që do të ndihmonte gjithashtu të bëjë më pak e varur nga furnizuesit e huaj të energjisë. Gjermania, e cila deri vonë ka mbetur pas vendeve të tjera të NATO-s, për sa i përket shpenzimeve ushtarake, planifikon të investojë shumë në mbrojtjen e saj ajrore në vitet e ardhshme. Në fjalimin e tij, kancelari Scholz përmendi në mënyrë të përsëritur kërcënimin e paraqitur ndaj BE-s nga Rusia. Putins Russland definiert sich auf absehbare Zeit in Gegnerschaft zur Europäischen Union. Çdo përçarje mes nesh, çdo dobësi do të përdoret nga Vladimir Putin. Ne duhet të mbyllim konfliktet e vjetra dhe të gjejmë zgjidhje, tha kancelari gjerman. Sipas analistëve, fjalimi i zotit Scholz ju bën i hanë propozimeve të bëra muajt e fundit nga presidenti francez Emmanuel Macron, i cili propozon që vendimet në bllokun evropian të merren me 2/3 e votave dhe vendet e vogla thonë se këto ndryshime mund të anashkalojnë shqetësimet e tyre. Propozimet e tij, thonë analistët, ka të ngjarë të pranohen me kujdes nga vendet më të vogla, që kanë frikë nga reformimi i proceseve të vështira vendimarrëse të Bashkimit Evropian. Tensionet janë ndezur gjithashtu vitet e fundit midis Komisionit Evropian dhe qeverive të Hungarisë dhe Polonisë, me Brukselin që i akuzon këto vende për shkelje të vlerave themelore të bllokut dhe parimit të sundimit të ligjit.